Me atë shokun, ndërkohë që ai shoku s'kishte ndërmend Me të fut në të bënte punë me mua. E kupton? Me fjalë, kam ndenjtur 7 muaj pa punë, kam punuar në punë, ça pune bëhet në Angli më mbrapa, kam bërë burg për shokun dhe për veten time, dhe si përfundim, kam dalë minus në Anglia, me burg të bërë, dhe me shumë e shumë gjëra negative dhe vetëm shije negative Jo, në pak. Anglia. Okej. Me qinks. Ka qenë eksperiencë e paparë. Merë, më ngjo pak tash. Moshën 17 vjeç, nuk kaloja dot. Më çoj plakën në Greqi, se babin se kam. Edhe kam i tezë atje, në më çuni tezës, erdha në Gjermani, 17 vjeç. Në dëshiki për Angli, jem kap dy herë. 17 vjeç, se kam shumë njerëz në Angli, po shumë. E kisha fiksim e ëndër, kupton, e femëria, di ikim, di ikim, di ikim, di ikim. Po shyqyr Zotit, Allah, që më ka çu Zoti atje. Iku vllai me 25.000, 27, më kujtohet. Boni 2 vjet burg, vllai, erdhi me 35 minus. E beson. E besoj. E besoj unë ty. Edhe ma tërgoj burgun në Anglis. O, vlla, tha, kam, edhe ka bo burg në Greqi pa fund, kupton? Po atë në ma tërgoj shumë të marrë, vlla. S'po të folje me vllai, no shok. E kam fotot akoma, që merrte me ata kufjet me kështu. E ma me në të kompjuter që i hapshim në 500 lekë, 1000 lekë. E di, e di, e di, ashtu funksionon. Po. Ashtu, Ashtu kam fol ja, unë masi viti e ca kam fol me vllai. Tha shu bo, vlla. Po, Jo, Gjemi, është toshin. Pyesje njerëzit tonë, është mirë. Kaq. Që të flasi alo, asnjëherë. Burgjet e Anglisë, në një fjalë mua më ka ngelur në mendje. Të merr, Kam ëh? qenë për çunat që kanë qenë në Anglinë për burgje. O Restiço, e di e vlla, e di, ja ta lexoj me zë. Në Angli o Peqins, reklama e Anglisë është targa e verdhë. Reklama. Bravo qoftë. Mbas reklamës së verdhë, janë çuna që rrinë 10 veta në shtëpi o vlla. E di, vlla. E kupton, vuajnë shumë, sakrifikojnë shumë, po nuk e flasin dhe nuk ikin në Anglia. Një pjesë kanë ngecur, një pjesë ton hese mbase ndryshon, një pjesë nuk ikin për sedër, ndërsa një pjesë vlla nuk kanë ku vjen po u kthyen mbrapa. Fiks. Vlla, të bësh ato rrezikime këtu, ja qi motrën, e kupton fjalën ti? Bëhesh boss. Se shu thoshin të, vlla, a këtu bë kështu, re. Po ndaloj në burg. Po hajde provoj këtu ti kështu. Ja, T'ja unë nuk ku ikin po për sa sedër, duhet. thotë Çolja. Vlla, hajde rreziko këtu ti. Tu s'ndalon kush. Hajde boni në Itali. Po që më rreziku? Thoshte vllai mu me plot. Po shku shkon. Presën. Po. A kupton? Kështu më thoshe mu. Plot, a në herë që më thonë. Kështu. A di si ti themi ca muhabete që janë vlla. Jo të gjithë. Po shumica, si funksionon Anglia. Në Angli vlla thonë njerëzit hajde se ka punë plot. Vete atje u duhesh për të bërë ato punë që ti nuk i di fare se ç'a po bën. Fiks. Që kur të vi fature ilaçeve, ta kenë vend dy fish ata. Që naftën që bredh bosi në thonjza e paguan punëtori i shkret, dhe të gjitha faturat që han ata për jashtë e paguan punëtori brenda. Po doli dora, po s'doli, vari trapin, do dali ajo tjetra. Pjesa më e madhe janë borxhe në për njerëz. Pjesa më e madhe janë borxhe në për njerëz. Borxhe o vlla. Pjesa tjetër, thon hajde mbas e ngrem në një punë, edhe rrin rrin gati kështu, kush do bëj golin? Rrin gati, i ke këtu o vlla. I ke gati si ku di gjë unë, si na i fole. Grenzash apo si na një kështu blete që rri gati ajo për të sulmuar. Ata rrin gati të sulmojnë kush do bëj golin i pari. E kupton? E fal tamam, gjithë po shkojnë këtu, ki fal fiks fare. Ore vlla, po unë kam ndejtur, kam jetuar e di ore. Ore e di unë në Peqin, kam ndejtur dhe e di se si funksionon, o vlla. E di unë qysh është Anglia. Dhe në Angli vlla, pjesa më e madhe, respekt për çunat që punojnë drejt, ju rujt Zoti. Pjesa më e madhe e Peqins në Angli o kanë ngrënë gol, o kanë ber gol. Nuk ka një njeri në Angli vlla që o s'ka ngrënë o s'ka ber. Këtë ta jap unë me 1 milion%. Dali njeri tani të thoj, unë as nuk kam ber, po edhe s'më kanë ber. S'ka, po s'ke ber e ke ngrënë. Fiks, po. Është 1 milion%. Kam dajën, kam vllajin e mamit, ka 30 vjet në Angli. Për zot, me pasaportë angleze, gjitha. Edhe që para 2 javësh, që më takoj këtu në Itali. Po jetesa këtu është që jam motrën, o vlla. O vlla, për tonë, në hajmë ka të thatje është, kupton, e ka 30 vjet. Edhe nuk, edhe nuk ka mërzit, kupton, e? S'ka asnjë. Këto që po më flet ti, kam gju nga i, më vdek nona. Qa më ki thonë ti tashi? Njeriu jot, mër, i shtëpis. Direkt këto. A më se e fun. U kap, më tha, mbi 2-3 milion. Kupton ti? U shu, pu, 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 pu. Jo po kështu, jo po shteti, jo po... Kupton veti. Është... E ke parasysh që këtu, në bym, i diçka. Në video dhe shumë i shkatë. Tore çuna, nuk ka lidhje. Anglia është... Kam marrë të japi lajm profes, qa boni si jeni. Po mos të gjo. O profe, kur ke ik ti ka qenë mirë, tash është bo 10 herë më keq. U harrova ti që janë t'ja të vujt. Tani, Peqins, Anglia është shulla, se stiqi është në Angli, ja ta them unë. Kush nuk ka vajtu ndonjëherë në Angli, vlla, e ka ëndërr të vej. Me fjalë ata që duan, e ke parasysh. A, Unë e kam pas, unë e kam pas, kam tentu, po shyqyr zotit që s'më ka qu. Prit tani. Kush është në Angli, vlla, ka ngecur. Ka ngecur në kurth. Kush ka ikur në Anglia, vlla, nuk kthehet me. Po. Me fjalë, po ikën njerëzit në Anglia, nuk kthehen me në Po Anglia, Stic, vlla. sa ke në Angli? 9 vjet. Pa herë fare? Ka. Ka ngecur ky. Po. Që do kjo tjetë? Po prindit i ki taku? Po. Ë? Po. Ah, që që zoti që ke taku prindrit. Po unë nuk i ki data as në Shqipëri. E mirë, se flas. A kupton, 9 vjet. Ha, që do të jetë qifsha lekun? I kjo e pa ka harru ke lekun. Lora. O, profe, unë kam pas lek për dushe, profe. Po fund. Po Peqin, se di si është Anglia, o bro. Në Angli, jo që ngec, po të man shpresa. E kupton? Dikush i ma shpresa që thonë se do bëjnë ai letër, dikush ka i punë për dore se let do të se janë të uqit që thot profja ta vjedhin. Edhe po, No. po ti ku ajo puna ngel dhe pa buk. Pa, o, vlla, pse e qoni kaq muhabet? Qenë tre shtëpia. Sa hyni mrena, tha u prishën të tria varikare. Po, o, bro, a di si është bë Angli, a di si është bë Ta Anglia, kape. a di si është bë Anglia sot, ka profja i qen, e marr unë atë qenin e profes, e shes unë janë katër veta që presin me kap nga 25 pound të qeni profes. Si ja, motra. Nga 25 pound, o bro. Nëse nëse respekt për gjithë çunat punëtorë që punojnë me drejtësi, me pastërti, me burrëri, ju rujt Zoti të gjithëve çuna, jeni specie në zhdukje, kështu që ta dini edhe këtë gjë. Po, O Peqinc, po si të vish aty në Itali ta mbushësh plot nuk del më nga burgu. Kush? Këtu dhe... Në më se ma... Ja, mos na bani kështu, se unë i kam shokë këtu kanë marrë në 7, 9, 10 Po këtu 6, në Angli. këtu 6 muaj bëm bro, del. E kupton? Po, për shtëpi bari. Hajde kapu këtu për shtëpi, hajde kapu këtu del direkt për javë. 6 për muaj. Po rri. Se s'dola unë s'ti që po mora 2 vjet e gjys. Po ti Bravo, po vajmë se ti bëjmë dy vjet. profe, do ta them unë pse ke marrë 2 vjet e gjys. Ah. Se para punës ke bërë ca gabime të tjera. E dim shumë mirë se s'du mi fol këtu ato, privat i kemi fol. Janë ato gabimet që çka ke thonë o bro. Që pse ke fol budalliqe atje kur të kanë marrë në Po pyetje. s'fola fare unë. Ai çka ka fol ai tjetri. Unë s'fola vlla. Ata më thanë, më do tregosh thanë ata, kush është bosi jo, thash unë. Po Do pra. tregosh thanë ata se ti nuk je punëtor, ore, je gjë tjetër ti. Jo, thash unë, unë s'di gjë fare. Ç'pun kam unë, thash unë me çka keni kapur ju andej tutje. Po E, pra. thanë ata, Po, vllai, ti ti- ke të bësh më shumë se sa duhet. Okej, po vllai. Vllai, sa shkoj. Po profe, di unë një histori diku jo profe, sa vjen nga Shqipëria ai, ë hy në magazin, di, ditën tjetër mëngjes thyet magazina e kap shteti. Edhe kishte pasaportën në magazin, i tregonte policëve vulën që kishte dalë nga Shqipëria dy ditë më përpara. Edhe bëri dy vjet burg, o shok. Ore, aty është si të kapi lapsi, këtë e thoj. E nuk ka për të qesh për kohë. Është si të kapi lapsi, nuk ka lidhje aty se me qa kapesh, qysh kapesh. Aty është varet si të kapi lapsi, qa gjykate, qa qyteti, si të Po, të është, bie. është edhe kjo, çfarë qyteti është, nëse jemi në nëse jemi në një qytet të madh bro, siç është Londra, që bëhen 700 budalliqe të tjera në ditë, nuk e vret njeri me një për shtëpi bari. Amo ti jesh me në një fshat o veçinc që s'bohet në një budallik vetëm me ty do merren një, një vit e gjys. Ore, po si të kapi Valla. lapsi, jo shoh. Si të kapi lapsi. Birmingham ka qenë. Vllai, në Birmingham. Jo, zava. Vetëm me ty do merren një vit e gjys rresht. Po, po, kam berë në Danoç në Durham, kam berë në Altcourse në Liverpool, kam berë andri në afër me Newcastle. Profe menaxheri. E, që të shthem unë. O vlla, këtu nuk ka rrugë kush për atë, nuk funksionon fare me atë që thashun, me atë që po flisni. As i rruhet kujt. Vetëm këtu. Do të ri. Kjo është çik, oj çik problem për për bar këtu. Del me sekonda. Po po atë kështu. E po këtu sa këtu s'pi ujë fare ajo peqinc. E po po Thatë, pije, me për thatë ti mirë. kesh, o, bro. O vlla, sa rrugë kush për atë? Fare. Po pagujte. Këtu me thas ti kesh nuk bë puna. Po pse s'punon njëri në Itali më bro pra? Pse punon këtu? Aty u hap për burr, hajde, ç'u Se bën o punoj- çka Se punojnë aty. Aty punojnë se do pinë anglezët edhe shteti anglez tani ua ka ulur dhe rrogën atyre që merren me atë punë. Ua ka çuar 100 me 2000, e kupton? Edhe Sa ka qenë e profe? 4, ë? Po çfarë ka dhe ka qenë ku ka ka marrë qenë unë ishte 4 kur kanë punuar çunat ka qenë 6 apo? 6 e gjysmë. 6000? 6, 6 e gjysmë po. Qjera. Ata fillime nuk u Nuk ka qenë pak. nuk tregonte njeri se qa boshin, se kishin frikë ato fillime. Pastaj kur erdhi grupi gomoneve, fillon të e shit në rrugë edhe valla, kështu sikur shisin speca. Me qenë të zezë, ë, si të tregu. Me 1.9, me 2.1. Sa është e çuna tani? Sepse di e prove se Tani qira motë, tani kërcet karateja për bidonin e bustit. E respekte për çunat e rrugë e lumit, ju rujt zoti. Me dy thonë këtu. Ore, me aq është po. dy dy thot njëri dy. Se di për zotin e provës sa. Kërcet karateja. Ma shtret që e ka Shqipëri. Ma shtret që e ka Shqipëri o provë. Tani më shumë bëjnë ata që marrin qiran lekore, nuk bëjnë me të shtëpive të barit, nuk bëjnë me çuna. Tani më shumë qiran marrin. La Lordi, ë? Po, Tash i bën djali. Kur isha, kur isha unë në Peqins në Angli, për një shtëpi ne pagonim kafe, dëgjon ti? Aha. Kur ra shtëpia morën vesh që nuk ishte paguar as qira, jo me kafe. Jo, ma Pagonim që kafe ne re. 1500 lekë kafja në muaj, e kupton ti? Edhe në fund fare, morën vesh ne. Ra shpia. O vlla, nuk ishte paguar qiraja, prandaj ra shpia. Jo kafja që nuk ishte dhënë, re, po dhe qira nuk ishte paguar boti. Ende na i merrte. Di unë njerëz të tjerë që ja ka thy, ja kanë thy atë të elektrikut se s'ishin paguajt dritat nga i ishin i vit pa paguajt dritat. Por, po ka sa duash. Sa s'ka, bro, ça nuk qenë këtu. Sa duash. Ka histori nga më të ndryshme të pëqinës. O, o Stiq, po tash që e të bo ndërtim? Pllakaxhi, valla. A me klaj do të më tallë me mua? Dhe këto muhabete, o vlla, po këto janë muhabete që ndodhin në Angli, o, sheshit. Konsultant. Mbaj mend unë kur kam qenë në Altcourse në Liverpool. Ishte një djalë nga veriu, djalë i mirë. Edhe më kanë kapur tha në makazi tha. Të tjerë ikën tha më kapën vetëm mua tha. Po më ka thënë kush ua tha që do dal. I thash unë të kapur vetëm ty, po tha. Sa kishe, i thash unë 1 200 tha. Edhe do dalësh ti, i thash unë. Po tha, më ka thënë kush ua tha rri i qetë tha. I thash unë po të ka marrë kush ua avokato. Jo, jo, tha, të më kanë thënë, tha, po mori avokat, tha, bjen sy për keq në shtet. Edhe do rri tha me avokatin e shtetit, tha. Ora më ka thënë kush ua tha, për një javë do dalë, se kam edhe një çun që kam pasur në burg në Liverpool, për një javë tha do dalë. Në rregull, në rregull. Ta këto të vajtën në gjyq botin të marrë 3 vjet e ca. Erdhi aty. U mora 3 vjet e ca, tha. Po do flas me kushën unë, tha, se ai e di, tha. Mori kushuririn, mos e çaj karin i tha ai se bën një 3-4 muaj tha dhe del. Ai mori 3 ca o vlla, ai thoshte 3-4 muaj mbylli telefonin ky. Më tha kush ua tha 3-4 muaj do bëj maksimumi tha. Le çaj japin 3 vjet e ca kot ata. Ja, bë kot. E, Po shkruajtë të, po e jo kupton kush, ça, po. e kupton ça, ça tipash kishte, i kishte thënë kushu atje dhe nuk ndryshonte ai o vlla. Po veqin. Kapën mu, Kur? mu herën e parë, mas që kam bëja i vitet 8 muaj. Ë, Në gjyq të parë është ajo që merret masa arrestit, që nuk lejnë me dal me bail. Po. Në gjyqin e dytë e kam pas mas 3 muajsh, edhe kur i ra çekiçit ai që tha 5 që tha 15 vjeç edhe 15 vite, edhe gishtat e këmbëve më boshin miza, o bro. jo truni. Profesore. Kujt ti tha 15 vjet? Mu, Ty e? Po, edhe unë kam dal e, në trial, kam dal në jury, edhe në jury kam dal i pafajshëm. Kur i ka ra çekiçit herën e parë, o bro, që më tha 15 orë, edhe gishtat e këmbëve më boshin miza, po të po vllai. Normale janë E, shumë, o vlla. Janë shumë Që që thot 15 vite, o vlla. Ilvi ku je moj? O teze. Qa thua ti, ka pasur pastaj o Peqins, ka qenë një hallexhina për meti. E kishin kapur o vlla në një shtëpi dore e parë 50 lule. E kupton? E kishin dënuar të shkretin 2 vjet. O vlla, ati nuk i erdhi as një pound nga jashtë, që t'i dërgonte dikush. Një pound o një të vetëm. Sa ko kam qenë aty në burg, ore as një pound o vlla. I thashë pak e folur, ai ke marrë çunat jashtë, po unë nuk kam rënë numri, tha ai, po nuk më janë përgjigjur, tha. I thashë po nëpërmjet familjes, nuk i gjen dot këtu. Po i kanë rënë ata tha dhe u kanë thënë tha mos na merrni telefon se na hapni probleme edhe ne. E, Gjëna. Na përmeti ishte ai. Ka pas, ka pasur shumë raste Peqins, unë po të vinë çuna që më kanë takuar në burg se unë flisja anglisht. Edhe kështu si që jam këtu që flas bëj kështu, ashtu kam qenë një mund, kam qenë në burg. Vija, pyesja, beja, shtysha, kërkoja, e ke parasysh për gjëra, për kështu, nuk lija mangët. Jeni muaj. Por e mundohesha me me mishe me shpirt, o vlla. Këtë gjimin që kam këtu e kam jo, e kam gjetur në në Liverpool. Duhet vinte te doktori se s'bën se u bë keq, o vlla. Kishte alergji. O vlla, tutje, te doktori o s'ka, o thoshin ata ore, je ti sëmura apo ky o vlla, ç'pun ke ti ik dhe u mbrapa. Po tash po vdes ky tutje, e kupton. Dhe sinqerisht kam njohur njerëz vlla nëpër çuna të mirë, hallexhinj, se të mira të qiu nuk e dim tutje. Ë çuna hallexhinj vlla nëpër burgje sa duash. Ta bësh burgun peqis në Angli. Me tutat e burgut që t'japin ata ato gri ose ato të errëtat dhe me bluzet që i ka veshur lloj e lloj Sarakaçani, Që t'i japin edhe të palara, o vlla. Nuk e ha kari fare. Të palara e ke hequr ti që dole. Unë po hyj, vap t'i marrin edhe, t'i hedhin aty edhe, po deshe mos i vish. Bro, veç sekond Se sa ça t'ja ke jap ti të përgjigjen. tua t'i heqin ata po duan. Bro, veç sekond sa t'ja jap përgjigjen këtyre avokatëve këtu se thon gënjen e kështu gjonash. Nuk kam pse me rrejtë me dal këtu me thonë bro, se mu më njohin privat këto çunat, nuk ka nevojë me ma dit këtu se ç'a po them unë. Po del kur je i pafajshëm, del në tral. Okej, që ta dini se ishte Me leje që i jep tyre Ishte shpjegime. çështja e atillë që u kapën dikush tjetër, u gjetën provat fiks. Kështu Jo, që jo, Lulaj. Jo, ore çuna jo, se kemi parë çuna, kemi takuar shumë çuna në në burgje se vinim në në xhami o peqin, se në xhami në Angli Ja kanë dhënë, e sekond, e sekond. Ja kanë dhënë këtij të gabimisht, o budallej, o unë isha ignorant. Thjesht në dijeni, unë jam kap aty O, në Gjimi. vend, edhe nuk kisha lidhje fare. Mu më kanë majt i vite 8 muaj, s'm kanë dhënë as lek pse kam dalë i pafajshëm, se kam pas dijeni mbi ngjarjen. Dhe kaq është e vërtetë. Ta din, e din gjysma anglisë këtë muhabet, nuk po rrej unë. Se s'm plas trapi me rrejt, se mu profja dhe ti më njeh personalisht. E s'më njeh që tash, po më njeh që kalamo. Kam Itali. Vare më kanë që khojntar, bu. O Peqins, në në Angli vlla, të premteve, ë vjen çunat në xhami. Besojnë, nuk besojnë me fjalë janë apo nuk janë musliman. Vjen të gjithë vlla sepse ë është pika e takimit që takohen të gjithë wingjet. Me fjalë wingjet janë sektorët e burgut. Dhe nga çdo sektor i burgut në atë orar, po e ke për të vajtur në xhami vlla, vjen të gjithë. Dhe takohen të gjithë. Kur takoheshim aty vlla në në burg, nuk numëroheshim me fjalë, që takoheshim te xhamia, aty dukshin edhe ata që ishin me të vërtetë hallexhinj vlla se kishte që o vlla kuptojësh drejt për drejt që nuk u ishte përgjigjur asnjë njeri jashtë. Po tani dreqi e mori. Po ai nuk ishte njeri pa njeri që vajti në Angli. Ai një njeri duhet ta kishte. Po për ti ore Peqins. Në Anglia ka 25 pound java, po të jesh në shkallën e kualifikuar që me fjalë ka 5 pound, 15 pound, a 20 dhe 25. 25 është maksimumi që mund të harxhosh në burg. I bie 100 pound në enhance po. I bie 100 pound në muaj, o vlla. Po 100 pound dreqi e mori, a nuk i ka ai bosi që të mori në punë në Angli? Në muaj, do vlla. I pa dënuar e ka 60, o çuna, ja muajin e parë. Se i dënuar 25 e ke. I pa dënuar është 60. Ai muaj i parë që po nuk i ka ai bosi e vlla 100 Varet pound. nga ça burgu e profe, për shembull, them Sajdi e ka pas uh, 50, edhe i dënum. E ka e ka në fillim ajo. Jo, them, sa, them Sajdi është burg private quhet, është kështu, nuk e ka Nuk e di, HMP, nuk ka- nuk e o ka vlla, HMP-ja, po e ka ajo Secro. Unë flas në përgjithësi, o vlla. Ai ka 100 pound ai bosi që e mori në Angli. O bro, asnjëri A, nuk i nuk i ka? çojnë nuk i çojnë leke shumicës i gjejnë eh, justifikime, jo po po të çoj me kartën time është problem me këtë janë. Nuk ka si problem fare mi çuna njonit lek në burg, po Asnjë gjë. Po unë i çoj babale, o vlla, babale është për halle të mëdha. E unë i çoj. Çfarë lidhje ka vlla? Kujt do kujt do kari i çoj, i çoj unë vllajt në këtu. Po do t'i çosh. Në këtu, në këtu, në Ata, Itali. ore Peqin, se ata unë të, edhe një gjë vlla, në momentin që bie në burg në Angli, o vlla, atje është duke di unë, ore, është një sistem shkërdhata i burgu Anglisë, unë kam qenë edhe në burg vende të tjera, kam qenë këtu, kam qenë në Çeki, kam qenë në Gjermani. Po në në Angli vlla, në momentin që ti vete dhe rri gjatë gjithë kohës me ato rrobat e burgut vlla, rri ditë e parë, rri ditë e dytë, ditë të tretën, të katrën të marrin për varikarin vlla. Të katrën fillojnë të tallin kari njerëzit pastaj, të marrin për varikarin, duhet jesh me psikologji shumë të fortë që ta përballosh. Se thonë vlla, ky s'ka njeri jashtë, është njeri pa njeri, e kupton? Po, Merr për varikarin, ore, të marrin të burgosurit, po të merr edhe ai rob qiri, ose nuk janë as polica, ata janë kështu. Ça muti janë, o, security, ça janë, o sti ça? E, janë private të burg është Po. tamam si security. Po vlla, i kërkon një gjë ti atij policit aty, si guardiani, ça mund t'i thuash? o? Polica, jo, bro, Po vlla, ta mbyll atë kompani të private. ta mbyll atë kështu ai që vrap edhe ik thot, pyet ndonjë tjetër nesër, se të merr për barbon. Se thot, kush ka njeri për jashtë, thot, çfarë do bëj, do maj karin? E, këtu profe, nuk ka po unë, e ke parasysh kush ke burgu, ke dhoma parë, që të rishës të Po, katër orë, po, po. kupton? E, djera sa shkova të unë, pa cigare, valla, po mik të meni. Se, edhe më vjen njoni nga Lushnja, mbi stek. Hajde se rregullohemi, tha. I kam fut dy paketa, unë, pa, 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 valla, i piva. Se po vdisja për cigare, valla, vjen se fika fare. Edhe të nimojnë këtu, më ka njoni peshiri, njoni këte, njoni... Peshin, këtu s'ka cigare, bro, këtu ka vape. Që të qethesh duhet me dhonë tre vape Një pako është ajo, bën një pound e 20. Edhe këtu s'ke cigare. Këtu, Këtu janë, këtu për shembull, këtu për shembull kur hyn në fillim burg, që je i padënum, e ke 23 orë në dhomë. Ke vetëm 45 minuta me dalë me bo dush. Uh, unë për shembull kur kam qenë Thameside e kam pas dushin në dhomë, dhe kanë qenë gjitha dhoma teke. Dhe atje kisha vetëm 30 minuta me dalë. Po ti pse nuk thoj për ato dhomat që e ke biden te koke krevati, tek ato dhomat dyshe? Ashtu e kanë gjitha, bro. E, ato, a e thoj ti, lere ato dhomën teke që të zë lapsi një në vit. Ja, ja. Thoj për ato dhomat e zakonshme. Unë e kam pas këtu... pak dhomën e mirë, o bro, se kam pas bo pak fare probleme. E, këtu ishte, këtu ishte banjo veç. Këtu ku isha unë. Veç për do. E myllte Edhe deri në orën ishin hapë, kur i e bëjë gjyra të për korridor. Ato dhomat shef tjetrin duke dhirë, do, do vlla, nuk është puna se e shikon. Problemi është se dhirë tjetrin, do, do nuhasësh aty nuk ikën era me qirë nenën, se janë ato dritaret me vrima të vogla, edhe ato më të shumtat janë bllokuar, e kupton ti? Nuk është problemi që e sheh, vlla, që që motën se e pe. Problemi është më tutje. Po pro, kam pas një çun nga Dibra, kam pas një çun nga Dibra, ka qenë me zezak në dhomë, edhe thonte kur shkoi që me dhi, thote inshallah më ka zënë gjumi. Vlla, tani unë kam mbetur me një djalë nga Kamza. Ishte djalë i mirë. Edhe nuk është për turp, po vlla. I thosha kur do na hapet orari i ajrimit, do shkojmë do dalim në banjo. Ose kur vemi te shkolla ose te puna, o vlla, dil në banjo atje. Se nuk ka perëndi o peqins, nuk nuk ndodh o vlla se janë e ke biden fiks te koka. Unë rrija ka dytë, ai rrinte ka të parë. Po unë nuk do t'i rrjes tjetrin te koka, o vlla. E ke fikso te koka, fikso. E di, e, e ke e di ku kam. Dy plem, na koka, kaq. O profe, ngjo pak me vëmendje. Në Rotterdam, në kat 11. Në Rotterdam, u kapën, u, o gush, u kapën Hollandë unë. Ke qenë minoret të beshin të dere? Po. E, ngjo pak me vëmendje. Më harru, i qenë festa. O vlla, jo vujtje, po thoja nuk e provoj se të kem jetën më, o vlla. Sa ke nejt atje, 14 ditë? 11. Unë kam nejt 12, edhe unë me në kam qenë. E, izolim, o vlla, për shpirt plakut. Aq kam vujtër profe, që thoje me vetën, o vlla, e qaja, o vlla, qaja, i vogël në burrë. Profe, ke bukën poshtë derës, o profe. E, o profe, qaja kokrë lotit kaq, o vlla, një, më dhanë Kuranin, ça do të lexosh, tha? Po, kom, o vlla, unë marova Kuranin me sekonda. Se s'kishe të bëjt, maroshi mendime, ça të mendoje? Televizori, s'bo të fjale, vlla, vetëm, ajo ishte dysheku, me gjithë jestikun ishin bashkë, me... Dysheku blu. Jo, ka qenë ngjyrë, ngjyrë florinit. Atje ka qenë blu ku kam qenë unë. Ka qenë kështu e profe, ngjyrë kafe, po isha e ngjit me marshin. Po, po, ja. Pa u mulu. Janë bashkë. O vlla, po pa s'ki doja të muloja vdis. O vlla, ka qenë shkurt. Edhe shkoja në banjë, po ta shtypshin ato. E kisha këto e njëtë, da? E ke vështirë dilje në banjë ti? Ha, e me ca bizelet në rimë, o. E, kam vojtë. E, atje kam vojtë si, se nuk e harroj dot unë atë. Nuk harrohet. I bie mu një ditën kështu me kokë, di bam, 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 bam. Kur, kur kam dal, kur më dola profe, më zbriti enzimja ballin, më zbriti nga sytë. Në dorë gjithë gjithë e zi. Atje ku thot Peqinci nuk janë dyshekët si këtu në Angli. Unë atje kam qenë, unë kam qenë blu, po jo si këto të Anglisë, se këta kanë jastikun vetë. O, vlla, unë them atje kam vujt që nuk e harroj derisa të vdes. Po vlla, për zotin, më dha dy cigare, më kishim 20 minuta me dal, diqim në Erosin, ka 12. Edhe ishte, edhe ora, pash orën, Allah, ishte ora që quhet, si tip kishe. Kisha ishte lartë fare, Allah, shumë e gjatë. Edhe pash orën, Allah, sa, a nuk di unë që ishte ditë, natë, nuk e di jo. Për zotin, Allah, aty, a nuk ishte, ato të banjos, nuk e në nuk u merr, nuk u mushje tamam me frymë aty. Allah, se në hapë nota, e lutë, në hapë lutë në torë. Atje kam bojt, Allah. Atje kam bojt. A në ta bishin ata të bukën, e nuk është ajo që e fut në Mikroval. mikroval, Është ajo mikroval. Allah, na poshtë ishte gjithë akull. Akull, akull. Orizi, bëhet kërk. T'ja çoj, t'ja çoj një shokun që kam bërë burg në Çeki me këtë në Balkova, po erdhi do ta ai ta fus në dritare. O profe. Atje kam vojt unë vlla, që sa harroj derisa të Po kemi po ti jetë. pyesim mirë këta të Anglisë o peqinc. Po ju të Anglisë kur jeni arrestu për herë të parë, ju ka kapë fiksimi me ditë atje mrena në paraburgim sa është ora. Soj, Gil. Unë kam unë doja. Ka dhe unë doja me ditë sa është ora kur jam kapë herë të Po parë. vlla, po mu për fat keq qellun në festa. O vlla, më mu duk sikur më harruan e tyre për tisje. Ka që boni, vlla, s'më përçmenër. Qa po boni? O vlla, çfarë më vërtet unë, jo me tallmi. Jo, o bro, i ditës i muaj. Atje Po vlla, marrun mendimet, s'kishe që mendoja. Hajde të fusëm banjë aty këtu, myll errësirë. Qa të bësh? Myll e sytë e profe kështu, nuk ki këtë në botë. O profe, thot njoni, unë fusja durën në xhep thosha ku kam 18 telefonin. Na kanë, o peqinc, kur na kanë kapur, më kanë kapur mua me një, jemi qenë katër veta, na kanë kapur në Gjermani. Edhe kur na çuan me një kështu ja izolim, ishin ato izolimet e vjetra që hyje dy kate poshtë o vlla. Edhe ishin ato dyerët, por vlla, mund të ishin 40 pond ose 50 pond të trashë. E na ndani, dy me një dhomë, dy me një dhomë. Mua më lanë me një djalë nga Lushnja. Ja nisa unë aty, po po të vinte ai t'ua tregonte, është lot. Kur na futën aty te dhoma, ne dhoma ishte një dyshek ishte në kafas hekuri, një dyshek, o ziu, hajde çik lart, hajde. Hajde të kam vlla, aman. Edhe këtë e fusin tek ajo e hekurit. Mua më lënë aty në krah. Edhe ky tani e kapte atë hekurin, edhe e trondiste kështu. Të vinin ata për cigare. E kupton? O vlla, kur na kanë sjell, erdhën ata i thoshte ky cigare, s'ka i thoshin ata. Ore ujë thoshte ky, s'ka. Po bukur i tha ky. Ja. Po ziu, po bukur i tha ky. Buk tha ai kur të vi orari tha do t'u sjellim. Na kanë sjell vlla një copë bukë të vogël të thatë. Ashtu, bravo. Edhe ishte një tip gjë e shpifur Si sallam me dhjamra me gjëra, o vlla, unë kam parë që i hedhin qenve nga ai, po qëta njeriu nuk isha parë. Ara si kemi ata po. po. Ato, që quhen ata të bë... E buke që thuti, si se ka emrin? Ti vlla, po o ziu, hajde të çik lart e të kam vlla, hajde. Kaq katrore, katrore të thekme. Qa e thekur ajo ishte ti bie me plumb nuk e shpondere. Bravo, e pra kështu, e fort. O vlla, po unë të gryje më të herë, vlla, i haja ata se s'ki që të hajë, vlla. Që të majna. Po që të boja? Ore ziu, hajde futet çik lart kam vlla. S'kisha që me bo, Jo, vlla. pra është ajo buka që ta japin o burrë, është ajo për breakfast, O, vlla. ajo ta japin për mëngjes atë me na i buta. Jo, po Pa ne, ma jap. ne dy herë, ha, dy herë na ipshin, një herë në orën 2, një herë në orën... Edhe atë të si nuk e Një herë në orën 2, herë në orën 8, nuk ishte mjes. Ose në 8 ose në 7. E, po nuk ishte mjes, e di. Jo, atje ku ke qenë, jo, zemër, se ka qenë para burgim, ka qenë ai detention campi që qenë për Shqipëri. Kur Që po flet o vlla? Unë kam jetu si nëpër film unë, Ore, që do të karë. karë. Ano, vlla. Pa kamre shejtan me zë. Po, është ai përpara pra para burgimi, përpara se me çum kamp. po vlla një më ditë të mërë. Po pra e di, është para burgimi bro, si stacion Po ku kishte s'ka ndodh në një më ditë atje, asnjëherë s'kishte ndodh. Një më ditë ka aty, u kam më u çmenëm gjitha, thot, dolim gjithë si budallaj. Na çu në kamp, po në kamp si si nëpër filma pijet cigare që do të ka. Përpara detention center i burr, përpara është ajo tamam Ke që kampi, o vlla, Reçelna, që doje vlla. Po kampet janë tjetër gjë vlla. Kampet janë tjetër gjë. Kampi Lux. Lux, o vlla, bukë me çel. O gjë, o vlla, unë them Prove, ke kampi bukë me çel, o vlla. Lere kampi është tjetër gjë, o vlla. Kampet janë Ordin, Unë nuk kam qenë asnjëherë në kamp këtu në Angli, o bro. E mu më kape me shumë lek. Edhe mi fu me të mi dhënë kësi tip banke, ke parasysh? Ordinoja aty unë që do të ka, jo vlla. Lloj lloj biskota, që s'kishte. Kampet, kampet janë tjetër gjë, vlla. Kurse këto burgjet kështu tregojnë çik këtyre burgun që e ki, thot pa ajër dhe me lagështi. Telefon Nokia, edhe telefon Nokia. Peqins, Kërciste... Kampi është tjetër gjë. Burgjet janë modele modele. Po kam bërë unë në Balkova, në Çeki, burg 16 ditë. Vlla, 16 ditë ishte, nuk e di unë po, unë edhe ky ziu, po s'erdhi ky lart, ne kemi rënë 6 kile. E besoj vlla, mos më fal fare për ato një ditë, o vlla, se nuk e... Peqin se di si ishte vlla. Kur vije te guzhina, që do merrje ushqimin, e para njëherë do haje në guzhinë, nuk e merrje në dhomë. Mirëpo, sporteli ishte vlla fiks ta jepte pjatën mbi grykën ku të tjerët hidhnin mbeturinat, bidoni i madh që flakshin mbeturinat. Aty ta jepte pjatën ajo. Edhe thoshte pa pa. Op. Ta jepte, se pa pa i thoshin ata. Edhe op, ta jepte pjatën. Vlla, ditët, ditët e para i kemi hedhur ne se kishim energjinë jashtë. Ishim me fjalë, duroni mo vlla. Ditët e para i hidhnim kështu në dy pjata, dyp se i merrte ai bidon, ishte një bidon i madh. Edhe i lëshonim kështu ne, na jepte ajo, byp aty ne, na jepte byp aty. Dham, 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 vlla, merrnim vetëm ishin ca bukë të vogla edhe çaj me sheqer. Dhe pinim vetëm çaj me sheqer. Ato i merrje bidonin e merrje me vete, mi mi mbushim një litër çaj me sheqer. I hidhnim kuba sheqeri sa më shumë, edhe kemi rezistuar dhe kemi ren, unë dhe ky kemi ren na 6 kile. O vlla, besoj është. Një tjetër, ai na Tirana mbajti peshën, kurse një tosi tosi na Fieria na pa tosi se nga ishte, e përshëndesim tosi, tosi i qinte e motrën, tosi tha pse o do vdesun, tha, unë do ha do t'i qi robta ju mos hani. Tosi shtoi një 3-4 kile, vlla. Ai, ai se vriste mendin, ai hante, O, vlla. ti ça t'ishte. Që quhen ato ato të jeshilet rrethore, si që quhen ato të jeshilet që blen gatshme, që janë kështu si me lëng e mishi që ja përzi me pilafin, që quhen ato? Ato të gatshmet, që ishin në rime që ja fut në mikrovalë. Ore, ato me bizele, o burrë, ato që janë ngrime të... Bizele, bizele. Unë bizelet s'i kam hënë kurrë në jetë. Në jetën time s'i ha as groshën, s'i ha as Po, aha. groshën, edhe bizelet s'i kam hënë në kurrë. Jam kaq vjeç kurrë s'i kam hënë. Po vlla atje, ishte botë kërc. Bizelja, ishte e ngrime nga mrena. E ngrime, vlla. Se dohet haja, e jo rizi, sa i shpife, mu, Pa vlla. krip. Qa kripe, ta kishe kripën e shkojmë delbiti, po. Po vlla, bishin kështu e hiqe të qesën vetë, o profe. E di, e di, E ke parasysh? e marr vesh. Janë ato O, ushqimet vlla. e police stationit o burrë. Jo, re, jo. O vlla, sa Ka, kam ndenjtur e ca ditë në Belgjikun. Po aty ishte të merrte në telefon ai zotëria në kamp. E, Merrte po telefon kum thoshte ça do kafe, çaj apo lëng molle thoshte ai. Me vete time hajde kar hajde. Zi, po be, për zot. Në gjo pak më vëmendje, më kape në Belgjikë, Skoda Octavia në portobagazh. Më kape me i bar aty, punoja me pika, i vogël. Më kapen ata mua, vlla, kështu. Ua, Kanë prangat mi lidhen mrapa. Nuk ekziston në vend bote të lidhen prangat mrapa. Në më futën, nuk është ai stoli ke makina e policisë që i rrëshket. Po. Gjë me vëmendje. Prangat këtu. Është nova, unë. Kështu. Bunga, bunga. O vlla, Makina prita, ktheu ktheti për plasu. E qa boshin? I mershin me drift. Me drift në vdekt familja. Me drift në për kështu vlla boshin, ju, kështu, e bërë me sirena, ane plum. Po plum e plum. Kur kam shku, thash o vlla, kur të ndaloj. E ike i herë, bam, bam. Vlla, po fort. Por, O vlla, u shok, jam vra më vërtet, tha, më ikte koka ding. më bëjnë ka stile edhe. E pra, për ne tha, e tha leje, tha të thyj noçkët. Thash unë, e, po qysh i lidhni, flishim anglisht me ca llafe, thash, që ne prangët kështu më vlla. Bëjnë ka stile. Mrapa, mrapa, Edhe ne Letë. kapet të lidhur. më kapën në ca kokra mu. Edhe morën rrypin, portofolin, lidhëset e këpucëve, çdo gjë. E më ka iki mu. Thash, unë, unë thash burg, kupton? Ah. Me dolon me s'mi ka më lidhëset. Me të këpucë të tlaq, pluq, më ditë në kompt. Ik tha ky. Aty ishte gjithë pasqyra. Pasqyra s'di ku dilje. Por vlla ik tha, go. A shku gore, ku të vej. Më ka qenë për burg. E vlla mo ik, ik. Janë janë ndryshe, janë, janë ndryshe. Po vlla, po s'më dhanë më asnjë gjë. As lekt, asnjë gjë. Edhe telefonin ta marrin. Gjitha vlla më tha ik, go, unë s'kisha me që të merri, as i sen. O, e në ishte gjithë pasqyrë, s'di e derën. Nuk di ku dilje, më vlla, ku di e gjë aty unë. Po të dalë po ku të vete pa mirë. Pore, më shtyjtire. Më shtyjtire të shbime ata këpucë unë pa lidhëse. As lidhët nuk të dhana. O dha, për rob shtëpi asë gjë, as rrypin, brekt shumë, kështu, e në të lidhëset bla, me të këpucë shumë. O dha, khashau më lagi mu, thash po iki. Ika të jo më staj, në shqyr që ma e men, më flej mu qendër, mu në Bruksel qendër. Afër stacionit. Afër stacionit trenit, aty kam punuar. Fort, shumë fort punuar. Bosh nga 3-4 mjerë në ditë. Për zotë, vetëm me copa të vogla. Para 13 vjet, 14 vjet. Rrje 500 çdo këtu në live që bën këto. Po na plasi karin. e. Nuk do marrë me punë pista çuna dhe goca se ngatërroheni me burgje, me gjëra, me historira, kështu që E po, merruni me gjëra të bukura, me gjëra të mira, Gjë merruni pak. me sporte, me o vlla. Ti thojmë ne këtë si burgu, mos pafshit hazmin. Nuk ka gjë më të keqe Burg që edhe- ekziston. Le, Burg edhe si leje, leje që bëjmë në kot kështu si njësha si të fort. Burgu të lirën e dini vetje. Burgu është i qelpët. E shkollë më ve, e shkollë më vete pëlqen. Hapi ndonjë biznes në A gjë. doni E të shkollë më tregoj? vete. A doni të tregoj Burgu i histori keq. tjetër prapë? Gjithë e kam frikë. O vlla, gjithë e kam frikë. Sa shkon e tje thu nuk merrem kurr mo. Kur i harron shpejt. Ta del nga atje thu, ta provoj. E i harron me profe, direkt. Sa del parrukarin. Hajde prap. Po prove aty tregoj histori e prove. Ë. I kapen dy çuna kështu siç ka punu peshinci me kështu me kokra të vogla dhe kur dalin gjyq, i thotë gjyka, gjykatësi, keni 24 orë kohë thot, që të bëni njerëz me lon mallin. Edhe i, i thotë po do ju vizatoj unë me i flet thot dy rrath. Edhe i vizatoj ky gjykatësi një rreth të vogël edhe një rreth të madh. Ja jep nga i flet në dorë, thot mas 24 orësh do të vini prap këtu. Kush ka bo më shumë, do lirohet nga burgu. Ikën i pari, vjen mas 24 orësh edhe thot zoti gjykatës unë kam bo 10 veta me lon drogën. Po pse i thash tha që ky rrethi është menja juaj kur pini dhe ky rrethi i madh është menja juaj kur jeni esull. Edhe 10 veta kanë pranuar që ta lejnë drogën. Vjen i tjetri dhe i thot, po ti thot, unë kam boj 150 veta, u habitën gjithë, tha si i boni ky 150 veta me lon drogën. I thash tha, që ky rreth i vogël është bytha jote përpara se me hyrë në burg, kurse ky rreth i madh është kur dalësh. E qia. Edhe stiço, re stiço, stiçi me barzaletat e tija. Oj, ai, e mor çuna, mor çuna. Ju na keni ka i gjotë mirë se jeni vetëm në përdhoma, mos e prisni. Merruni me gjërat mira çuna dhe goca, mos u merrni me budalliqe se budalliqet. Janë të mira vetëm për momentin, kurse në afat gjatë vetëm probleme kanë edhe Vetëm probleme. tjetër. Ne, Kemi qenë problematik. E kalut mor djema. Go, bando, go. Përshëndetje nga zemra me dorë në zemër, respekte për çunat, se janë tamam tamam çuna. Ku je re bando? Çe ke bërë? Banda e të baza vet. Si të kam? Me rob shtëpi e mirë, jo keq o profe, kështu ka sjell na poshtë ne, dhe me shok kështu ka rrin. E jo profe, banda ka shok dajnë tim. Rrinë mi laqe. Bando është Bando. Banda Ai is më ka banda, fal. my bro Peqinci man, in the building. Me, do vish, do vish. A im ka falë mu për bandën. Bando, Që mos i besash në dajës, valli, kupton? bando ka shok dy kushërit e mi. Ore bando, pa ore bando. Ve- Vesh e ke shesh ashtu shmi e kam o profe. Te çunat gangstera e kam shok. Po mirë, është gjë e mirë, është gjë pozitive. Është shumë o profe tani, gangstere me gangsterën të rrinë o profe. Bando, a kena i shok nga Elbasani? Robt kam shumë shok të fortë nga Elbasani, vëlla. Ja dy vëllezër, e? Kam dy vëllezër e kam shok për si janë mrena për vrasje, kam shok se si jam motë nga Elbasani, vëlla. Deklarata. Ato dy vëllezërit që ke shok i kam kushëri. Go, bando, Qa, go. qa mbi emri? S'do të ta them këto, bro. Ma thoni vesh njërin emër. E di veti. Po ma thoj se kam shumë shok për nga Elbasani, po të thash. Pa sa Po emri e thuaj? sa e përmene i gjo. Ik tash. Po, dy, nuk, nuk jam vëllazën, ai ai sa për çat punë nuk ka vëlla, ai është është tek djala. Ai ai. është, ai është më i. Aha, ai e ka i thu për ata dy se janë narrativ, vëlla, se janë nga Interpoli. E, Ah, dhe ata i kena shok na, për përshëndesim. të të pa ndoshta janë. Ja, janë janë në Elbasan. janë të baza ata, i përshëndes të dy. Kush, ku, kushën, kushën e atyne e kom pas shumë shok. Di më bro, e di se këtu jam unë në Angli. Dela edhe, dy veti kanë mirë. Inshallah. Ta Del, më del. E maraj, e maraj Oh. dënimin, si robt. Nga banda, ne ishin të fol për femërinë tonë. Banda s'ka pas femëri, o burr, banda ka pas femëri me shpata. Njarë, Si Skënderbeu. O bando, Femëri ku ka ka banda, kalu jo. femërinë ti Tropojë apo në Tiranë? Në Angli, por. Bando e ka fëmirin në Angli, vlla, luftë me Po, po, shpata. po. Femërinë e kam në Angli, vlla, për zotin. As po bësh e ka. Për zotin po. Fëmijë, po më Po Sandokani. ti të kena Angli Po bëna 14 Bando e vjet. ka fëmirin gang gang. 14 vjet ti në Angli. Ah, 25, po pra, je i vogël ti harrova. Po më E bro. ka me spata me zezake tore, me... Valla se mund të dina në të madh bandën 55 vjeç o Po bandë. jo, ore, Bando është adoleshent në krahasim me, me ne, ore. 99 është banda. Banda ka pas fëmijën të Pekin. Do më thonë, do më thonë 10 vjeç ki shku në Angli. Ja 13 vlla. 11. 13? Mm. Bando, inshallah të jemi mirë, Jam 26 vjeç apo çiz, po 27. kur të jesh, kur të kalosh Ja, të 30-ën, aty do fillosh Bando, do flasësh ndryshe, do veprosh ndryshe, Po do prove, mendosh që kemi ne që si kemi bë 30. Ha? Që kemi ne që si kemi bë 30. Kur të bëj, kur të bëj 30 vjeç apo profe, inshallah do jem në karrike në live. Unë di të them vetëm kaq, Bando, inshallah të shkojnë gjërat për mirë, por në momentin kur e shikon atë numrin që e theve 30-ën vlla, të fillojnë të kapin ca mendime të tjera që janë motrën, që si ke menduar ndonjëherë më para. Iku gjysma e jetës së profes, 30 vjeç do, ashtu 60 vjeç do vdesim na. Se çfarë? Është gjysma e jetës. Hyn në një status ti ço për ata që nuk kanë krijuar familje, fillojnë e mendojnë që ora çfarë do bëj, o vlla, që jarë do rri kështu gjithë jetën apo do të rroj pllakën, e kupton? Me fjalë, që shikon ekonominë, shtëpi, ke, s'ke, biznes, ke, s'ke, o ku je, çka ke bërë, çka ke arritur. Fillon njeriu e mendon vlla. I zot asë gjëja profe, rob shif krye familje vlla, se e ke do moshën. Ore, ajo as e diskutohet Rob ja se thon gjëra me podcast, kohë. mos qesh me ner familja, ja thon podcast. Po jo, po burra, janë gjëra normale ato janë të jetës. Profja, o bro, profja është të bëu autokritik vetes. Po mirë, po e bëjmë ato kritikën me stil, e kupton. Po pra, e kupton. Vetëm mund të kuptoj. O profe, o profe ti s'ke fëmijë, ë? Jo fëmijë. jo. Unë kam unë unë kam pason si ke pra, pse ka mundsi? E hare bando, po mund kemi na një padashje, çfarë të them unë pastaj. Kush më ka thënë? Kush më ka thënë me nërë familje si ka profja fëmijë? Më ka Po thënë. gënjen më burr, Ose kush ka gënjyer edhe një këtu. Ose dhe më hotë fëmijën e, e i soj një rëndë. Më mirë bon se sa kur, po mirë tash. E ka një profe, një O djalë. profe, jo, o profe, ato ka, kam djalë. kam i pyetja profe, po kur ke bërë nërmend t'ja bësh bam? Kur t'jetë e shkruajtur si që nuk janë gjitha që llogariten vëlla, nuk e se të me lapse me letër në këto punë. Kush është ai që s'e do? Më thuj një, O më një mar, person. më martu po themi në o vlla. Ore, për të martuar i martuar, po thuaj se jam, ore, po puna është që A, s'e ke martu në profe. Ah, Ja, është çështje fati o si ço jeta është, u, si është jeta. Po vëlla. jeta është çështje fati, po ne kemi hyrë këtu me kalu çik mi heq ato hallet. Në qa vendi e në Angli ti O, o Stitch, po ti nuk je martu? Jo. Ule pa. Ja, mu jam i martu, dhe më thënë. Tam pak më vetëm çfarë. Mi s'kam. Po. Vllai më Po, South South London jam o bro. Vauxhall. Vauxhall, nice, nice. O, o profe, ti martu mi? Unë bashkëjetoj. E luku bëri dy fëmijë. Fëmija, fëmija është... Ja, mo, valla, unë e mendoj kështu veten time. Unë kur të bëhem me fëmijë, unë them qia rob se A ka a ka a a ka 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 Përgjegjësi. nata, o profa? Ha? Pas ka vazhdu me dalë nata atje. Jo vlla, këtu po, po del dielli tani se u errë çik parë, tani filloi po zbardh prap. Po, Ka vazhdu me ra pak nata, ha? Po bje pak një dy orë. Një dy orë. Na stresua thot kjo, moj çupa, martoni moj, krijoni familje. Edhe ju çunare, martoni, krijoni familje, morini kot si pyka shelgu edhe s'beni asgjë në jetë. Hajde shtroni aty, e thirrini mendjes, edhe lereni dallaveret, edhe iksa andej këtej, si për çunat, si për gozat. Thirrini mendjes. A gjo bando. Bëni jetë normale. Profja kam kam e letë, po që të bëjmë? Ha? Të fëmija, valla. Me të gotë. Si ka vaj gjë, thot kjo as nusja s'ta le pa lek. Ore, gjeni dikë që u hahet muhabeti, E, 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 pa- e paska e, e paska gruan kurvë që kem duket se nga palek. Ha? A, a thua ka gruan, a thua ka gruan kurvë, valla, se do të s'ta le gruaja palek. Nuk e di e bando, nuk e kthej dot përgjigje kësaj pyetje. Po ka disa gjëra që njeriu Si u rëp për e shoh ky muhabet, e e, thot lip gruaja lek thot. Mos thotë puna pa 34 Jo, orë ajo. Si si u rëp. O patra, çau do o patriot. Të i lonë 50 që në të koka krevatit. O na valla. Ore bando, qa, qa tipi që je, vlla, po lere pse ja shu, a na shkaloj, vlla, na shkalohet kam, vlla. Ere bando, ere Është kjo bando. pyetje s'ta le gruaja pa lek, mos i qeni jetën. E zoti, vlla. O, profe, peqin, se bando, kam kaluja 3 orë këtu me ju. E kalofshi mirë. Po, avash, o vlla, qysh do ikësh shuti? Prite, ku vete? Do i unë se... Ju e keni për terezi, o vlla. Po, qa fosë. Kam qa menime shketi, unë kam ca menime tjera. Ik o sti që, ik, ik se i vogël, o vlla, ik. Ke koti. Jam i vogël, unë kam jetën parë. E ke jetën para ti, o vlla. No way, man. I ka peqin co profe, o bando, Natën, kalofshi mirë natën, natën. Hajde, hajde. E kalofshi mirë gjithë. Ora 4, valla, as gjumi s'na po na vjen asi. Qa gjumi këtej na unë po del dielli. Sa po na prishim në lek o. E zgjidhë thallet, ja po e zgjidhim. Po. Edhe shi të Peqincin ma keni bo për famë për të moda, keni fut në rrjet famës për të moda, ma keni bo Peqincin tamon aktor TikTokur. Ja për zotin, sa kam pa u fut, tha Fabi Lal, hajde live. Për zotin kam kohë pa fut, sa ka 10 ditë? Po, s'ke qenë, ke koj s'ke qenë. A prove, pa ke hap prap punën, a? Cilën punë? Punën tonë në TikTok. Në TikTok, vlla, kam pasur ca ditë kohë tani edhe edhe na një muaj do rri. Pastaj ja do ik një 2-3 muaj. Pastaj do futem prapë. Do bëj kështu me me pushime. E do, Unë jam fut, ashtu është një muhabet o bando, po nuk ta them dot. unë jam fut në orën 2, 2 e, 2 e pak. Më duhet, më, më duhet çik të jem aktiv bando sepse po parashikoj Po do të ketë po të në herë ndodhje. WhatsApp, po të në herë WhatsApp bëjmë muhabet për sheftë, se edhe në live takona. Ja kena shio komplet muhabetit, bro. Aty po ke drejt. Po të në herë në WhatsApp po rrim për sheftë çuna, bëjmë muhabete për sheftë tona. Rap shpije, po. Tregojmë që duam. Po normal, po një njeri bën gallata, bëjmë shaka aty me dhe Si, E ke numrin e profës ti? Jo, bro, të kom pas, po se kom marrë, sa nuk e kom rronë dhe atëherë. Ka ndërruar, ka ndërruar numra bando Sa sa. e ndroj numra aty një herë. Po, në kam numrin ta të profe? Do ta kesh. Po se ndërroj se unë njëjtin numër bëj. Kena falë në privat në. Si asi, asi s'te po falë me një tjetër në privat, bro. Ha? Ja, baba. Jo, jo, kemi folur shpejt për një situatë, për diçka dhe kaq. Me babalën e kaq. Po, Ku a babali jam Kam në duk- shtëpia? duket se kam regjistruar më A duket. ke folësh me babalin rrop të motra? Babalja burg, vlla. A ke folësh me ta? Klas për ditë. Si ka qenë? Mirë, e është, e është në burg sigurisë të lartë. Ë, Kismet këto ditë vendoset ça mund të ndodhi, do iki për Shqipëri apo jo. Edhe do vendosi pastaj do hyj live apo jo në bazë të lë- lajmërimit që do marrë. Në Shqipëri nuk e lanë me hy live, bro, vetëm. Po Shqipëria s'bëhet fjalë për ty live, re, po nëse do rri në Angli, do filloj do hyj prapë pastaj. Normal, s'ka ç'a po. Ë. Ma mirë, Po e shqetësuar goxha vlla, se ky TikToku e, edhe e stresonte shumë, është shumë herë më i qetë tani. Mbaj mend E, po. se jam para ishte shumë i ashtu, kush tani është i qetë fare. Bani të fala, po të thashë. Roshta. E ka kap qetësi e pa parë. Flet me familjen më shumë, me vajzën, flet ë, me mua, me një dy tre çuna të tjerë që edhe ashtu është Terezia dhe një dy punë edhe është shumë i qetë. Është shumë i qetë. këtu do ana shkallon muhabeti, o ba. Këtu bëhet muhabeti. Disa ta marrin për dobësi, kupton? ë? Kena fol sot neve për fëmijërinë, disa na kanë marrë për kara, kupton ti? Kuptojnë, disa janë si sikur s'kam bo këta këto lloj punësh që kena bo në bojnë sikur Gjeni. hiqen kot. Kupton? ë? Po, ore, Peqin, si ideja është këtu, vlla, njerëzit tani mundohen të shesin vetëm ato gjërat për t'u dukur E bukur. edhe po, pra. Po që thua, po, se që fëmijëri e kam pasur? Buk me djathë, më buk kështu me vaj. Bukur. Çdo njeri, çdo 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 fëmijë i i mosha jon, a kupton? Apo të bëjmë, do të hiqem unë si dushti këtu, do të hiqem si miliarderën këtu. A don, Po. për zotin bëjnë rolin këtu ty si ta dushti. Të hiqem si dushti. Valla, po sa bëj dot më valla. Unë jam ky valla, daç pëlqej ty, daç ti mos i pëlqej, unë ky jam. Ço të bëjmë si bukur këtu me ty? S'ja vlen ata, unë nuk jam dëftërsh. Janë ca që bën kështu si njësha, pa ikre, byh qira. Kupton, Pa mirë, valla, s'ka mirë shumë blik TikTok, jo? E bando? Sa si janë shumë shtash, sa si hinë shumë live. S'ka lek, Po, vlla, nuk hyn shumë. Një. Më rëp shtëpie. Për zotin. S'ka Ka lek. rënë për TikToku, bando, ka rënë. Po është më mirë kështu o bando. Jo, mos e prap gjujnë i qinë, rop. Jo, mo, po. Në karin quaj. Tani u gjuajnë vetëm atyre që u tregojnë bythën vlla në privat, edhe ka na një nga këta pederastët, se ka edhe pederasta këtu. ore. Unë që jam ore bando, di që e di që është një vit. Unë shoh meme çdo ditë, qëta dy vëllezër nga Kosova, rëp, ka dyshin ka Kazaku, çdo ditë shoh çdo lëra kalojnë çdo ditë. Nuk e di unë çfarë shikon ti vëlla, se nuk dua të flas me emra unë. Po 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 çka kom pa unë aty, nëse ka i shaj, po e ka bërë muhabet. Po mirë ashtu, ka që mundohem ta mbajnë o burrë. E kam punën fund fundit një pjesë o bando, respekti rujt zoti. Fiks, po valla. E po pse mos i marrsh? Disa, disa meritojnë. E kam punë. Po normal, ai që ka punë do punojë, ç'do bëj. Jo, po disa meritojnë, disa hiqen kot. Po mirë tash. KÇK ka dhe Edi Rama. Bravo, bravo. Na e di Rama. Na e të motra ma më jep një leje ta shoh herë me rëp Edi Ramën. Ja, e që një monë. O Edi Rama ti shqipsha krejt rëp të brother. O bravo. Ama një Allah, se ja prisha qetësinë, rëp. Ke, ke, ke pozicion jashtë loje. Sa pa ta menu se s'po shasë. Rëp. Që shë tha shoku jem, sa pa ta menu se s'ki me shajtë sot. e di pse vetëm këtu shajnë, vëlla. Po mirë e bando, ç'a të ka bërë Edi Rama? Që më ka bërë Edi Rama? Ë. Ka rregullu Më ka, Shqipërinë. më ka, më ka shkatru shtetin kuqezi, deri në vdekje. Ja thua Edi Rama ka bo perfekt, e thot. Qa ka bë perfekt apo që jara më pjellën të vra njerëz si dele. Po, po, bra. Edi Da, je ka Rama fajin. është Mua të folte, Edi Rama të vra këtë shqimin të ishi motrën marrë të i varros Por njerëz. mos flisni Ore, kot kot, o, bando. Qim po bën? Le të jetë kush. Pse je ka fajin? Po që të Jo, thonë, jo, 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 se ka këtë fajin këtë tjera. vrasët si bon Shqipëni Edi Rama e pas i shqipër, ata, Po. seriozisht më mujtë të Pas. vot. O bando. Pa, Janë të vra ja, janë të janë të vra njerëzit si dele nëpër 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 rrugëve të Tiranës se s'ka Po. si provë. Ku e ku e di ti që po të ishte Berisha nuk do ishin vrarë kaq, mund të ishin vrarë edhe më Ore, shumë. edhe edhe me ata do ishin vra, po du me thonë, të dy pra janë lëpshima, vlla dhe pikë muhabeti, shnat. Ore, Allah. kasta politike Po t'ish- në Shqipëri është kastë e cila janë banda dhe funksionon vetëm për veten e vet. Ore, banda, okej, mos se banda kenë tonë botën, po nuk bashkëpunon kryeministri me banda, si i shive Bash, ata janë, ore, nuk bashkëpunon ai, ai është kreu, ore. Është kreu bandës, e kupton, është ai. Pastaj janë këta të tjerët, ore. Rriti bëj pyetje. Po ta kishe ti mundësinë e bandit, ç'a mund të bëj? Me ne motën, Banditi me ne vriste motën, gjy e bente si Kim Jong-uni. ja shi motrën, krejt mafiozat, krejt kush bë krime vras, ja shi motrën. Banditi do ta bente kështu, po peqins. Banditi do ta Ti bente devise ta një do për trokisin gjithë në një në një kohë vlla, si si Enver Hoxha. Do Po, bëj. rob, Çdo rob të çdo shtëpisë, kush rob të shtëpisë, më kemi bash tamon më keni joft. Ç'a thua O vlla? o bandit, Jo çdo vetëm ti, kush o bandit. Banditi do ta kish zhduk krimin duke i bërë gjitha legale. Pjesa më e madhe, bandit, pjesa më e madhe e popullit do po ta kishte në dorë popullin me një fjalë, do ishte bërë o vlla diktator. Ora, var, ma, E. var mas, po, ma, mas popullit mrapa, e di, mas popullit. Edhe me komunizëm bëhet për këtia pra fiks. O bro, tha, çdo kush për, për, për përfitimet e veta është e dëgosht. Normal has bëhet fjalë o vlla. Pa që thua, bo gjithë dhe boshim, Rob, Ç'a po shoh do bëjnë? populli e që unë, rob, rob bashash po s'po t'ja, Edhe- vlla, edhe- ko se kanë thonë ata, edhe- dele. Na ka një Edi Rama, burra, shin e ke në live kanë ashtu fytyrë, pse më shani, rob, që sa më mërzit. E kam seriozisht, më duket Edi Rama. Po, Erdhi Edi Rama do t'i do I, bëjnë. i, i pas ka i shin ka follow 1000 ndjeksa. Bë like o Edi Rama, më na çaj karin. e ma beti, vlla. A, s- a po mos e sa ke Edi Rama, re. Po qa Edi Rama e leshja, man, o burrë. Edi Rama, e di si na ka ne bandit. I kështu. O bandit. Edi Rama ka zhdukur njerëz që si zhdukte dot krimi organizuar, jo me As, as perenia. Po çalla fos, jo vlla, ai është kokë krimineli do. Rri Edi Rama rri se bëjmë shaka, o vlla, bëj ç'a duash. Po vlla, kena, e bëjmë kështu në kot. Po Edi Rama Vlla, bëj ç'a duash. TikToku. Janë që i fyre TikToku këto vlla, shtym natën e se s'kemi ç'a bëjmë. Jemi i mirë, jo, do ka si ty, o vlla. Respekt e drujt zoti. Do, do me thonë më mirë pas ka konë Enveri. Gjithë mot kanë qenë aman burr. Gjithë për vete kanë menduar. Ja më Enver Hoxha s'ka Gjithë për familje, gjithë për familjen e vetën e Valla. për rrethin. Enver Hoxha, vila e Enver Hoxhës ishte luks. Nuk e ka pasur as presidenti i Amerikës, siç e kishte Enver Hoxha me butona, e kupton ti? Enver Hoxha vlla, i kruish koqa e majt, ka pasur njeri i thoshte më kruajt që koqen e majt. E kupton? Po më rap shtëpia, më rap më rap shtëpia, po po të shoh i grup. I grup, kështu të për shembull si jena na, me sa fuqi kena na, më mbledh krejt bashkë na. Me shokë, me njerëz, po si ashim krejt rap në pjedh. Bando, të Je vret. Edi Ramës. O bando, Nuk është. të vret. Edhe aty në, edhe aty në si rrinë afër Edi Ramës. O bando, të vret, të zhduk. Pas të vret, do të Në provo. sekondë. O të vret, o vlla. O vret një o provo, si vret të gjithë. O bando, Edhe vret i- ata që duhet, kokra, 3-4, pa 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 pe. Miru pafshi. E, o vlla, Edi Rama, po ti në rrifet e ti edhe i qytet, e zhduk. Ja. E, Jo, jo, jo pes kokra që thuti. Ne si jena, di si jena në para ti të vlla? Qa të them unë ty, nuk kam, nuk, nuk i imagjinoj dot. O vlla, na ka i buton. Ai llogarit vetë tall karin me Melonin, tall karin me Po, atë qa, që takon andeja. Ai është Po, vlla. kokra e kriminelit. O vlla, është, e ka pushtetin dorë, o Nuk vlla. nuk çdo një nuk të vret pa dorë strash. Po që jam o o u gdhi këta ne. Bando do ikim se do flem gjumë. Shumë faleminderit që na erdhe, na respektove, na kishte marrë malli për të këmbyer dy fjalë. Ju rujt Zoti, ju përshëndes edhe unë juve.